Muaj prill ka qenë i mbushur me festa të rëndësishme. Vetëm në dy javët e fundit janë kremtuar Pashkët katolike dhe ato ortodokse. Këto festa kanë sjellë gjallëri në qytet, pasi shumë familjarë janë kthyer në vendlindje për të festuar pranë familjeve. Entela Busho, nën kryetare bashkisë Pogradecit, na bën me dije se në festën ortodokse të Pashkëve ka patur më shumë turist, kjo dhe për shkak të motit, i cili ka qenë i ngrohtë. Vizitorët kanë qenë më të shumë vendas. Pogradeci është sërish gjallëruar, pasi ka patur ardhje të mëdha të turistëve, po kryesisht vendas. Ndërsa për sa i përket Pashkëve ortodokse, mund të themi që kemi patur dhe të ardhur shumë nga emigrantët, pra pogradecarët që kanë qenë në emigracion dhe kryesisht për në Greqi që kanë ardhur dhe të festojnë në Pashkët në qytetin e tyre. Por mund të them që në këto dy fundjava kemi patur dhe ardhin e banorve të cilët kanë bler shtëpit dhe janë banor. Kapacitetet e hotelerive ishin pothuajse të plotësuara me qytetarë që kanë ardhur për fundjavë dhe sipas informacioneve që kemi në këtë fundjavë kishte më tepër se sa në pjesën e Pashkëve katolike, pasi ishte ai fakti që edhe mbase moti ishte diçka më ndryshe, ishte edhe më ngrohtë, por ishte e përballueshëm. Pra fluks kishte i përballueshëm si nga ana e hotelerisë, por edhe vetë qyteti, shtitorja e Pogradecit ishte plot me njerëz të cilët erdhën të kalojnë në këtë fundjavë. Vizitorët e shumtë në këto ditë festive i kanë dhënë gjallëri qytetit të Pogradecit.